përshëndetje. Ora e sotme në fakt përmban disa ide që unë mendoj se mund të trajtojt një orë beprimtarie bazuar në koncepcionin e gjënë dyuit për shkollën eksperimentale të ti si do tjetë shkolla e sa ardhmes. Në fakt është një nga komponentët e rëndësishëm të filozofisë pragmatista amerikane, fakti që edukimi qytetarve është shumë i rëndësishëm dhe shkolla ka më shumë rëndësishë se sa një mirë reforma dhe reformator të cilët nuk janë edukuar mirë. Se si do tjetë jetë ardhmja e ardh kësaj shkolle? Se qëfar John Dewey na ka dhënë, në një, një pjesë diskutuam orën e kaluar të filozofisë, ju lutem më ndihni si mund të zhvillojmë një veprimtari të tjilë. John Dewey në fakt ka një vepër që e ka, ka lidi me edukimin dhe në fakt është një nga librat më të bukur të ti që unë do më që shumë njërës që bëjmë politika dhe arsimit në Shqipëri njërës që janë mësues që janë edukim por dhe prinder dhe në zënës pse jo mund të kuptojnë kur duhet bërë dhe qëfar përmbatje ka një reform në edukim ose një reform shkollore. Në qëndër të kësaj reforme, po të shikoni në slajdin pasmeje, meje, Gjon ka pasqyruar emrin Djali. Djali është metafora e një nëzënsi, i cili është në shkollë dhe shkonë në një institucion edukimi për të marrë edukimin më të mirë të mundëshëm. Sigurisht, kë djalë është një nga miliona e miliarda në që ka sot në gjithë shkollat e planetit, që unë mendoj duhet të kuptojnë që të qëndit në shkollë dhe në edukim si pas djuit, ka të bëjmë me vendosin e këti djali, të këti në të këti njeri u që ka nevoj për edukim në qëndër të edukimit në shkollë. Pra, në qoftë se shpirti idealit është shumë i rëndësishëm për John Dewey, do të thotë që nga ky shpirt i këtij fëmije të vogël që sot është në shkollë, nesër varet progresi shoqëror. Nesër do të varet shpirti i gjithë shoqërisë, do varet progresi i saj. Sa më i mirë edukuar të jetë ky shpirt, sa më mirë të ndihet një fmi në shkollë sot, sa më shumë a i të edukohet dhe përputhje me cilësit personale që ka, Ashtë më mirë do tjetë vëndi, shoqëria dhe ardhëmja. Dhe djali kënë zënës, kënë fmi që është në shkollë, është si pas gjëndjuit subjekti dhe objekti edukimit. A i që në qëndër të shkollës, por në fakt në dajti drejtojt gjithve përmëtaria edukative e mësusve e institucioneve apo dhe reformave të mëdha dha shëqërore. Nisur nga këto ide, ë, unë mendoj që kjo vërmëtari është shumë e bukur. Se cilin nga ne, në këndëvështrimin e ti, ka shumë ide për të dhënë. Por si mund të akoceptoni më mirë këtë ide dhe këtë veprimtari duke ju organizuar dhe duke marrë mendimin e të gjithve ju në këtë orë të filozofisë. Shkolla nuk mund të jetë një burg i vogël. Është dhënë thonjza, është ide e John Dewey, është ide e pedagogjisë amerikane, e shkollave moderne në gjithë botën. Shkolla në fakt nuk është as burg i vogël as i madh. Shkolla është një institucion që ofron një shërbim të dashur nxënës në dhe nëse shërbimi kërkon cilësi, Sot ka ardhur momenti që shkolla të kryojë cilësin më të mirë për fëmijan, për nëzënsin, pra të shpirtin e vogël që nesër do të bëjt shpirtin madh i soqeris dhe i progresit saj. Pikër i gjondju i mendon që nëzënsit, djali, fëmijet në shkollë duhet jenë të lirë, duhet jenë të mbrojtur, duhet jenë të gatshëm për të marë përsi për, si për shumëve primtari pa utrësnuar, pa trëmbur dhe pa patur absolutisht as njerë dhumë psikologjike nga mësuesit edukatorot apo nga gjitha ta që drejtojnë këtë loj institucioni. Êshtë shumë i dëmshëm dhe shumë e dëmshme dhuna që përdore, thotë Gjondju, është krecisht pa as një loj sensi përdorimi i saj në kushtet edukimit sepse për ndryshe, për i saj do të kryojmë përsëri që një të dhumëshme, të cilat nesër pas nesër do të reflektojnë këtë loj mënyre të mbrapsht të edukimit në raportët të reja shoqërore, në partneritet, në familje, në shoqëri, në anën profesionalit të tyre dhe më gjerë për gjithë shoqërinë. Shikoni pak, rëso për balt juajt, kjo mund tjetë një nga pjesët më interesante, e qua juaj unë personalisht, të raportit e edukimit. Dhe rëso fliste për edukim dhe gjënd juaj flet për edukim. Në qëse rëso flet për metodat të vendosjes në zëndzve në qëndër, por duke përdoru pak dhe të mësuarin e detyrushëm, sepse ata janë e ardhmja, dhe logikisht këshu është, Gjon Djuj me djalin flet për një edukim në përputhje me tiparet e fmive. Pra për para se një edukator të filloj procesin e edukimit në përshkollat moderne Amerikane, për ndoshta dhe me gjërë, me gjësën e përflasim për ta përdor edhe në shkollat shqiptare, duhet a njohë mirë fëmijën, Mësuesi duhet a njohë mirë në zënsin. Edukatori duhet a njohë mirë atë djala po vajë si ka për balë, për t'i deleguar ati mënyrat më të mirë të dhe për t'a respektuar në ratë të parë, si një qëni njërzore, të cilës i takon jeta shumë shumë pas ko, se sa jemi ne vetë edukatorët, so do jetoni ju shumë gjatë se ne. Pra ndaj dhe edukimi juaj duhet jetë me vizion a Këtë ide ka dhënë Gjom Djuj dhe në fakt a e flitë për një edukim në kushtet të tjera. Mësusit kanë rol të pa diskutur në edukim, por a i mendonë që këtë djalë nuk është në kushtet e një dhune pedagogike, por në kushtet e një të mësuari ku në respektohet dhe është në qëndër të orës mësimit. Të gjitha pyjtet që janë pasmeje, në fakt janë falasaj idejo se kornizet që ju dhash pak më parë. Si mund ta akrasojmë djallin e gjondjuit me nëzënsin shqiptarë? A do do një të ishtë në atë shkollë, ku në qëndër do tjetë në zënësi me t'i pare të ti personale, dhe a respekton shëqëria individin në konceptin e edukimit të ti, a jeni ju të qetë në shkollë, dhe në fakt të gjitha problemet e ndikimit të shkollës e institucion edukimi, sot janë problemet shëqërisë shqiptare. Në, një, në shdo moment që në flasim, shkolla zë një vënd të rëndësishmë në biseda tona, në mënyrën se si ju edukojni, në mënyrën se si mësusi ju qëndron pran, se si mësusi ju drejton sepse ndoshta ajo që ka ne përjetuam në këtë pandemi të të shërëndzënës dhe që farë kuptova unë me qënëse jam në edukim, është që ju mund të mësoni pa ne, por në fakt shumë gjëra nuk zgjitha ndotë pa prezencën fizike të mësuesit, pa situatat konkrete, pa bashkëpunimin ton fizik në klasë dhe kjo edhe për gjëndjuj në shumë e rëndësishme, sepse duke qënë në të mësuarin në platforma teknologjike, ne humbasim diversitetin, humbasim kontaktin me njëri tjetrin, shumë nga ju dhe mund të fshien, shumë janë më aktiv, pra asë njerë nuk gjejmë një gjë të mesme të përpjesme që edukimi ishte i sukseshëm. Pra ndaj, shkolla për këtë pedagog Amerikanë ka një vlerë shumë të madhe si do t'ishte shkolla model për ju, mos u trëmni nga një foto aty lartë, ku mësusi me një shkop në dorë, vendos a i dhe është a i që jebë drejtsin në edukim, ka dhe mësues në doshta që kam probleme dhe nuk mund t'i najtë të shumë në edukimin tuaj. Unë ju lutem shumë t'i ndihmoj, me edukimi është proces i dy anshëm, pa diskutim, por do doja shumë që për mes uh, kësaj veprimtarive, eseve tuaja, vizatimeve tuaja, ju lutem kryoni modeli në shkollës suaj ideale. Qëfar do donit ju të kishtë në shkollë, qëfar mungon në mjedisët e shkollës suaj, ku dhe mjedisi edukon, thoshtë e gjonë djuhi, qëfar mungon tek mësuesit tuaj, qëfar mungon në tekstet shkollore, në lëndët ju zhvilloni, në shkencat ju bëni, sepse vizioni juaj për mes asaj që me ndoni sot, është shumë i rëndësishën për zhvillimin e shëndeteshëm, cilësor të edukimit në Shqipëri. Juroj suksese në bevrimtarin tuaj. Miru papësi morën tjetër.